Dje, ma thuj ti, kur shoh atë të bëtë debat me Kristin aty, tu marrë mu me shpatë në dorë, i kush sa në sa mu je po të ishte ne, edhe tu i pak e burgu, i krevat dopjo, i tek, dy çuna i gocë, edhe ndërkohë ishte Brikena që shtrishe me Kristin te krevati dopjo. E disa po aty, nuk një bëtë ty. Tregon neve edukatë, Ky është turpi. Burri 50 vjet, Po, a një gjë çfarë thot më? Nuk vjen O, se a një gjë çfarë thot? O pis. Po tregon Edhe ti je pis. Edhe ti je pis. Pis. Je i O pastyrë pis. dhe i O pastur. pis. I O pis. Pler, pis. Plera jemi gjithë. Ti ke marrë unë punën, burr. Plera. Ke bën jetë, çka ke bën jetë? Ke dal, çka ke bën jetë që ke ardhur këtu? Ti ke dalë pension miku, për çka ke ardhur këtu? Po, bre, Ke ma. Që çfarë turpi është? Di është turpi. Dil merr pensionin dhe shko ke shtëpia njëri. Hajde. Erdhën ata? Po. E ti për me ke mu, pse s'përballesh vetë? Sepse jam tu përballë. Jo, jo, s'është përballje ajo. Kishe nevojë për ndihmë. A kishe nevojë për ndihmë? Unë Te ti ma i Po shoku, s'jam dakord me asnjë unë që të po thonë emra. Unë s'jam, unë s'jam dakord. Ore, unë s'jam dakord me këtë lojë. Se ku do ka Mateo? Ka, po jo me nxjerr me zë. Se mendoj fare, edhe me marr tjetrin. E kom vënë Bani çfarë doni, mbaroj. kam unë me atë. Tu do më kesh, mos mos më mërzit.